Së pari, unë do të falëneroj shumë për zemërsisht. Fian, drejtosit dhe antarët e saj, të zhvillimit të vendit, shfrydzimit të potencialeve të më të rezerve të mdha natyrore, që Shqipria ka shëndrimit tyre në vlera për qëtëtarët shqiptarë dhe faktor të fuqishëm të zhvillimit të vendit. Por unë duhet të shprejhë një minjojë të thellë fjas dhe antarve të saj, si për kontributin e tyre thelpsor në zhvillim në këti vendi duke zbatuar projekte dhe tyre, shpreur në këtë mënyrë shkallën më të lartë të besimit nda i Shqipëris dhe Shqiptarve, Por dhe për mënyrën e civilizuar të dialogut konstant që kanë dhe do të kenë me qeverinë shqiptare në interesin më të mirë të vendit. Ti garantoj se Qeveria ka qenë dhe do mbetë të hapur për një dialog konstant me ju. Në mënyrë që horizonte të reja, të kapim së bashku si në kuadrin deregulator, ashtu dhe në tërsi zgjidhjen e gjithdo pengese burokratike e të tjerë, por dhe hapjen e perspektivave të reja. Zonja dhe Zotri, Shqipria është një vend i vogël. Por një vend i vogël me mundësi të mëdha. Sa po vi këtu nga një konferencë urbanizimi. Para se të shkoja në atë konferencë u detyrova të hedh një vështrim procesit të urbanizimit në planetin tonë. Dhe gjej se në këtë ko, Kina, në 20 vite, është urbanizua në aqë sa që është urbanizua Britania e madhe në 120 vite, shtetë të bashkura në 80 vite dhe naturisht interesi më madhor ishte tek Shqipria dhe gjejse Shqipria nga vitet 90 mdhjet Gjer në vitin 2011 ka posuhurse ritme kineze urbanizimi. Në ritmet më të larta. Kjo është e vërteta. Shqipria në këtë rajon nga viti 2006 në vitin 2011 ka shënuar një rritje prej 316% të investimeve të huaja si pas në tatit. Shqipria, nga vitit 2006 në vitin 2011, ka trefishuar eksportet e saj. Shqipria, nga vitit 2009 në vitin 2011, ka dyfishuar eksportet e saj.